Ish-ministri Sali Berishës del kundër Bashës. Kjo është anormale. Besnik Mustafa, një nga antarët historik të Partisë Demokratike, u shpreh se kandidatët nuk duhet të kishin votuar për zgjedhjet në Partinë Demokratike, pasi mënyra si u parashikua dhe koha e shkurtër është anormale. Kandidatët e shpallur, Kadili apo kandidatët e tjerë, nuk duhet të kishin votuar. Se afrimi i zgjedhjeve dhe mënyra si u parashikua dhe koha e shkurtër ishin anormale, dhe do të duhet të kishte zëra kundër. Para 4 vitesh kam qenë për dorëheqje të Lulzim Bashës në 2017-ën. Berisha nuk e ka mbajtur dhe nuk po e mban, dhe vijon që të thotë se jam një antar i thjeshtë i Partisë Demokratike. Berisha në vazhdim është i distancuar, nuk është i vërtet që është përzirë në vendime. Basha është vetë për listat dhe asnjë vendim të rëndësishëm nuk e ka penguar Bashën në leadershipin e partisë. Tha Mustafaj,